E hëna e 27 shkurtit pritet të jetë data kur do të takohen edhe njëherë në Bruxelles kryeministri i Kosovës Albin Kurti me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Fillimisht pritet që të dy liderët ballkanik të kenë takime të ndara me ndërmjetësuesin evropian Miroslav Lajçak, e më pas edhe një takim i përbashkët. Për këtë takim të martën ka folur shefi ekzekutivit kosovar Albin Kurti. Ai tha se pret që në kryeqendrën evropiane të diskutohet mbi bazën e propozimit evropian. Ne presim që edhe të ketë diskutime të mututjeshme, edhe të ecim përpara mbi bazën e atij propozimi. Mirë po, për gjërat e tjera nuk mund të flasim tani, edhe për shkak se jo pak varet nga facilitusit apo ndërmjetësit. Teksa shtoi se diskutimi nuk bën të jetë në interesin e vetëm njërës palë, duke aluduar në takimin paraprak, kur e kishte akuzuar Josef Borrellin se ishte vënë në anën e Serbisë. Unë besoj që duhet të përmbahemi propozimit që kemi marur e jo interesit të njërës palë. E si pas njohësit të qështjeve politike Arbnor Sadiku, diskutimi për asociacionin e komunave me shumit serbe do tjeti pashmangshëm. Do të ketë një përshpejtim të zbatimit e kësaj nismës franko-gjermane për normalizim të raporteve midis Kosovës dhe Serbisë. Atë njëjtën kohë do të kemi një marrëveshje të dyja palëve rreth zbatimit të asociacionit, kuptimin e asaj që të jetë domethënë një të rajtshëm. Propozimi evropian është thënë se mund të nënshkruhet nga palët në mes periudhës mars-qershor të këtij viti. Së fundmi, bashkësia ndërkombëtare përmes të dërguarve special ka intensifikuar presionin për marrëveshje, në atë që po quhet faza e fundit e dialogut Kosovë-Serbi. Dy shtetet e vogla ballkanike bisedimet për normalizim i kanë nisur që nga viti 2011.